Në këtë forum, kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev, presidenti i Serbisë Vuçiç si dhe kryeministri i Shqipërisë Rama ftuan edhe vendet e tjera të rajonit që të bashkohen nismës së mini Schengenit si mundësi e vetme për forcimin e bashkëpunimit ekonomik dhe lëvizjes. Rama ftoi Malin e zi Bosnjen të jetë pjesë e nismës, ndërsa Kosovës i përcolli mesazhin se çështjet e së shkuarës zgjidhen shumë lehtë nëse syt janë nga e ardhmja. Në forumin Ballkani i Hapur, kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ftuan edhe vende të tjera në rajon që t'i bashkojnë nismës së mini Schengenit si mundësi e vetme për forcimin e bashkëpunimit ekonomik dhe lëvizjes. Rama ftoi Malin e zi Bosnjen në të jenë pjesë e nismës, ndërsa Kosovës i përcolli mesazhin se çështjet e së shkuarës zgjidhen shumë lehtë nëse syt janë nga ardhmja. Nuk e kuptoi Malin e zi për çfarë mendon, për çfarë mendon si të zgjidh problemin e krahut të punës duke qëndruar i mbyllur ndaj kësaj nisme që është problem serioz për të gjitha vendet. Po Bosnia për çfarë mendohet? Sepse e di për çfarë mendohet Kosova dhe në këtë pikë jam absolutisht në një qëndrim të kundërt se për mua të gjithë këto vende duhet të jenë pjesë e këtij procesi e duhet të bëjnë maksimumin në këtë proces për njerëzit e shoqëritë e tyre e të gjithë së bashku. Çdo ditë që ne fitojmë në këtë proces është ditë e fituar për të ardhmen, çdo ditë që humbim në këtë proces na merr e shkuar. E shkuara nuk mund të na diktoj sa rritemi ekonomikisht e sa zhvillohemi në të gjithë aspektet. Jemi këtu për të ardhmen e çështjet e së shkuarës së zgjidhen shumë më lehtë nëse syt janë nga ardhmja. Me syt nga e shkuara nuk ka çështje të shkuarës që zgjidhet në emër të së ardhmes, tha Rama. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha në fjalimin e tij se bashkëpunimi është mundësia e vetme për zhvillimin e rajonit. Ajo që ne po bëjmë ka për qëllim të tregojmë se të kaluarën mund ta lëmë pas nesh, të shohim drejt së ardhmes së para së gjithash në ngritjen e standardit dhe cilësisë së jetës dhe qytetarëve tanë. Nga kjo mund të ketë vetëm se përfitime e asesi dëme. Kjo nismë nuk është orientuar kundër askujt për drejt qëllimit që qytetarët tanë të bëjnë një jetë më të mirë. Nuk ka gjë më të shenjtë se kjo. Edhe kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev bëri apelin, ne dhe njëherë i ftojmë dhe inkurajojmë edhe kolegët e tjerë që të na bashkojnë për shkak të popujve tanë. Të gjithë ne jemi Ballkan, të gjithë jemi Ballkani Evropian, ka deklaruar Zaev duke shtuar se bashkëpunimi ekonomik dhe lëvizja e lirë e njerëzve dhe e mallrave është mundësia e vetme që ky rajon të ketë të ardhmen.